Zgjedhjet e parakohshme parlamentare që u shtyn me disa muaj për shkak të pandemisë së COVID-19 dhe që u mbajtën në kushte të jashtëzakonshme më 15 korrik, ishin një sfidë jo vetëm për autoritetet organizuese, por edhe për vetë qytetarët e Maqedonisë së Veriut. Vetëm në Serbi ishin mbajtur të tilla zgjedhje në të tilla kushte në rajon. Por këtë herë ishte edhe një sfidë më vete, ajo e pjesëmarrjes mbi 50% me gjithë kushtet e vështira sociale. Madje për të arritur këtë detyrim, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve e shtriu në 3 ditë votimin dhe e kulmoi në një të mërkurë deri në orën 21 të mbrëmjes në një ditë pushimi zyrtar. Të gjitha këto për të siguruar pjesëmarrje sa më të lartë. Është dhe sipas ligjit duhet të arrihet konsensusi i daljes që zgjedhjet të jenë legjitime, duhet të jenë mbi 51%. Që do të thotë trupi votues në Maqedoni është diku rreth 1.800.000 votues, që do të thotë 900.000 votues plus 1 duhet të dalë në votimet e 15 korrikut që të legjitimohen këto zgjedhje. Kisha një hamendje para se të fillon fushata se ndoshta vështirë do të arrijet ky konsensus, por gjithnjë duke patur parasysh fushatën parazgjedhore, tubimet, takimet që bënin partitë politike në mbar qytetet, lagjet ku frekuentonin qytetarët, ku prezentonin platformat e tyre politike, çdoherë kanë qenë tubime goxha me prezencë të qytetarëve. Asnjë shtet nuk ka eksperiencë në zgjedhje dhe nuk e dim se kjo si do reflekton në bindjen e njerëzve për të përcaktuar, por nga ajo se si ka kaluar fushata, unë jam shumë optimist se do kemi një proces të qetë zgjedhor dhe qytetarët do kenë mundësi të shprehen vullnetin e tyre. Zgjedhjet janë të rëndësishme jo vetëm për partitë politike, por edhe për qytetarët e Maqedonisë së Veriut, pasi është një moment vendimtar në historinë e re të vendit. Janë të rëndësishme jo vetëm për shqiptarët në Maqedoni, unë mendoj që janë të rëndësishme për tërë rajonin, për shkak se është një periudhë në udhkryq të rajonit, ku duhet mbyllen shumë çështje të mëdha dhe pozicioni i shqiptarëve këtu duhet të jetë shumë stabil, duhet të jetë shumë i fuqishëm, por njëkohësisht edhe për të vazhduar proceset pozitive të mbrëmshme, implementimin e marrëveshjes me Greqinë, marrëveshjes me Bullgarinë, dhe duke e ditur se faktori shqiptar është garantuesi i tre marrëveshjeve këtu, mendoj që është shumë e rëndësishme ky faktor të jetë i fortë, vendimtar në determinimin e politikave në të ardhmen, por natyrisht edhe për të bërë jetën e njerëzve më të mirë. Por shqiptarët janë të paparashikueshëm. Këtë herë, zgjedhjet e tyre janë të veçanta. Pas shumë viteve kemi një garë, po të them të barabartë, një garë të fuqishme në kampusin e partive politike shqiptare, është partia Në Pushtet, Bashkimi Demokratik për Integrim, është koalicioni që u formua, koalicioni parazgjedhor mes Aleancës për Shqiptar dhe Partisë Alternativa, si dhe kemi plus dhe një ekip, një parti politike shqiptare Besa, e cila për herë të parë në historinë e pluralizmit të Maqedonisë së Veriut, është në koalicion parazgjedhor me një parti politike maqedonase. Se është hapi logjikshëm i një procesi i cili ka filluar shumë vite më parë. Në vitin 2009 ne kishim detektuar 12 pozicione të cilët i quajtëm kështjella të rezistencës ndaj barazisë. As kryeministri, as kryetari i shtetit, as kryetari i parlamentit, as ministri i mbrojtjes i financave asnjëherë nuk ishte qenë shqiptar. Të jesh shqiptar ishte kriter për të përjashtuar nga mundësia për të udhëhequr nga opozita. Dhe ne vendosëm që një nga një t'i rënojmë këto kështjellë. Dhe kishte një histeri në çdo proces. Kur e bëm ministrin e parë të mbrojtjes, një panikë e madhe se kjo do e shkatron ushtrinë, do shkatrohet shteti. U bë ministri i mbrojtjes shqiptar dhe shteti vetëm fitoi nga kjo. Kur u bë kryetari i parlamentit shqiptar, ishte e njëjta gjë. Dhe ne e dinim në momentin kur e zgjodëm kryetarin e kuvendit shqiptare, dinim se hapi i radhës është kryeministri. Kryeministri për të garantuar barazin e plot këtu në vend. Dhe e dyta arsye për të bashkuar shqiptarët rreth një koncepti të barazisë plot. Ne tentuam të bashkojmë partitë opozitare shqiptare në një listë që të kundërshtojnë ne, ata nuk bëhen bashkë. Mbasi ata nuk bëhen bashkë, ne do i bashkojmë shqiptarët rreth këtij koncepti. Si ide, ka qenë e kaqmoçme, është përmend edhe nga partitë politike tjera, çdoherë shqiptarët, subjektet politike shqiptare në Maqedoni kanë kërkuar presidentin e vendit, kanë kërkuar kryeministrin, kanë kërkuar kryeparlamentarin. Dhe deri më tani kryeparlamentarin e realizua. Dhe tani na kanë mbetë edhe këto dy poste kyçe në Maqedoninë e Veriut, pozicioni i presidentit dhe kryetarit të qeverisë. Ndërkohë fushata, si në kampin Maqedon, ashtu dhe në atë shqiptar, është zhvilluar në kushte jo normale, çka ishte një paralajmërim për ditën e zgjedhjeve. Shtabi i krizave janë marrë protokolle shumë strikte, të rrepta në
përmbajtjen e shumë kushteve të cilat duhet të plotësohen që nga paraqitja e votuesit para vend votimit, si në ambientin e mbrëmshëm ku do të voton, dhe besoj dhe ashtu edhe personat shëndetësor kanë agjituar, kanë apeluar, kanë dërguar mesazhe se ndoshta marrë në përgjithsinë e jetën e përgjithshme të qytetarit, ndoshta momenti, procesi i votimit është shumë më pak i rrezikshëm për qytetarin të infektohet nga COVID-19 se sa në jetën e përgjithshme. Por BDI-ja në pushtet, që e ka ngritur mjaft lart stekën me kryeministrin shqiptar, e di mirë rëndësinë e këtyre zgjedhjeve për të ardhmen e vendit. Megjithatë, ata tregojnë pikat e pakalueshme në negociata me maqedonët, mbi të cilat nuk lëshojnë pe. Nuk ka preferenca ideologjike për koalicione, po parimi fitues me fitues. Që do thotë se ai që do fiton te komuniteti maqedonas do bën qeveri me fituesin te komuniteti shqiptar. Dhe vetëm kështu do arrihet barazia, se përndryshe cila është logjika që ne votojmë te shqiptarët dhe te maqedonasit nëse shkon kjo me preferenca ideologjike ose të çfarë do llojit. Ashtu që unë mendoj që ne do jemi faktori vendimtar, ne do e marrim mandatin për nga kryetari i shtetit për kryeministrin dhe do e ftojmë në qeveri atë parti maqedonase e cila do fiton të maqedonasit me atë që kemi vijat kuqe është respektimi i tre marveshjeve. Nëse dikush do tenton të rënon marveshjen me Bulgarin, marveshjen me Greqin, apo marveshjen e Ohrit, partneritet me ne nuk do mund të ketë. Mos të harrojmë se Maqedonia kaloi një periudhë shumë të vështirë politike, u arritën shumë marveshje të vështira, ndërkohë Maqedonia u bë antare e NATO-s, fitoi datën për fillimin e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian, kështu që kjo është një kthes, ta them, historike. Ndoshta ato çështje të cilat ishin më madhore, dal nga dal u mbyllën dhe ato për të mirën e qytetarit në një mënyrë shumë pozitive dhe tani unë besoj se pas këtyre zgjedhjeve, pas 15 korikut, cila do të qoftë parti, cili do të qoftë koalicion që fiton zgjedhjet e 15 korikut, duhet të i përvjesh krahët dhe të ulet në reformat shumë të pritura ekonomike dhe para se gjithash në gjithësi. Zgjedhjet dhe koronavirusi duket se nuk pengojnë njëri tjetrin, të paktën në ditën e votimit, por edhe pas tij, kur fituesit dolën në rrugë dhe festuan deri edhe me krisma armësh. Dhjetra apo edhe qindra militantëve mbështetësve, siç edhe mund ta dëgjoni pas krave të mi, ndodhet sheshi Gjergj Kastrioti Skënderbej, aty ku është ngritur një skenë e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe ka nisur festa me muzikë, me tupana, kanë dalë mbështetësit dhe festojnë fitoren. Maqedonia e Veriut është një ndër më të prekurat në rajon nga pandemia dhe betejën kundër sëmundjes në këtë shtet e drejton një shqiptar. Drejtori i Institutit të Shëndetit Publik të Maqedonisë së Veriut është Shaban Mehmeti, mjek i diplomuar në Shqipëri. Ai na tregoi specifikat e pandemisë në vendin e tij. Nga identifikimi i parë apo detektimi i parë i rastit në 26 shkurt, në nivel shteti kemi arritur mbi 8500 raste pozitive dhe vdekshmëria është në afër 400 të vdekur nga COVID-19. Çdo ditë identifikohen, detektohen raste nga 150 deri 200 në nivel shteti. Deri tani janë bërë afër mbi 80.000 teste, nga të cilët 50% janë bërë në Institutin për Shëndet Publik në laboratorin e virusologjisë dhe diagnostikës molekulare. Sigurisht se sa më shumë teste të bëra, do të detektojmë, do të identifikojmë më shumë raste me COVID-19. Kjo është edhe një përparësi e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Sipas tij, arsyet e shifrave të larta janë të shumta, por kurse si etnike, më shumë vetjake.
Rastet me COVID-19 pozitiv janë të shprehur të gjithë qytetarët, pavarësisht nga mosha, etnia apo përcaktimet fetare apo përcaktimet tjera. Kështu që nuk kemi kështu të dhëna, mirë po sido që tjetë në bazë të përqindjes së popullsisë rrotullohet edhe rastet me COVID-19 pozitiv, por edhe vdekshmëria. Tani ka mbase mund të ketë në një qytet të caktuar apo zonë të caktuar ku janë shumica shqiptare, mbase është edhe më e shprehur, por nuk mund të themi që është një parametër që mund të themi që kjo rasti me COVID-19 është i shprehur të etniteti shqiptar apo të etniteti caktuar. Ne tani jemi me një fazë si Republikë Maqedonisë së Veriut, por flasim edhe për regionin në përgjithësi, duke filluar në nivel regioni Serbia, është më raste që janë më të shprehur dhe vdekshmëria është më e shprehur. Ne ruajmë një stabilitet të rasteve COVID-19, duke filluar nga hospitalizimi dhe vdekshmëria, por sido që tjetë ne përgaditemi edhe për një fazë më të për raste me COVID-19 më të shprehura nga shtatori. Andej dhe po përgadisim të gjitha kapacitetet spitalore dhe laboratorike që duke filluar nga identifikimi e rasteve apo detektimi i rasteve me COVID-19 dhe trajtimi në për institucione publike të caktuara. Kërçova është një prej qyteteve të pakta që nuk kishin asnjë rast me të prekur deri në heqjen e masave shtrënguese. Fatmir Dehari, kryetari i parë shqiptar i Bashkisë së Kërçovës, tregon se fajin për rritjen e rasteve dhe të viktimave e ka lehtësimi i masave. Po të ishte një periudhë pak më errët, do të flisja me një lloj krenarie me që kemi arritur ta menaxhojmë mjaft mirë fillimin e paraqitjes fakt në brenda rajonit, të them drejtën. Dhe kemi qenë një nga komunat e veçanta, apo bashkit e veçanta, që nuk kemi pasur të prekur deri në momentin që në fakt shteti, apo qeveria, menaxhonte me masat të quaj restriktive. Dhe ne si shtab komunal, ku unë kam koordinuar punët të tu, në bashkëpunim me gjithë organet tjera përkatëse, arritëm që të kemi rezultatet mjaft motivuese në kuptimin e parandalimit të them, të marrjes së masave. Tani, pas një periudhe të caktuar, si që përcjellin të rajonin, apo mbarë Europën, po dhe në vendin tonë, kemi një situatë tjetër, pra masat lehtësuese na sjellin një situatë të re. Na sjellin një situatë të re dhe fatkeqësisht kemi të prekur një numër të konsiderueshëm, por edhe ajo që mund të them është më e keqja, kemi edhe jetë të humbura. Sipas këtij, tubimet e fushatës elektorale do ta japin më vonë efektin e tyre. Tani me që u mbyll fushata është një moment i ri që ne mund të kthehemi në një situatë tjetër ku përsëri qytetari, individi, kushdo qoftë ai nga ne, duhet në mënyrë më të përgjithshme të sillen ndaj kësaj situate, duke respektuar së paku ato masa që ne në fakt kemi edhe një lloj kulture të jetës sonë, larjen e duarve, higjienën personale në fakt, por edhe bartjen e maskave, mbrojtëse, si një nga mënyrat preventiv për parandalimin e COVID-it. Mirë po, drejtori i Institutit të Shëndetit Publik në Maqedoninë e Veriut tregon se mënyra se si vendi i tij po e lufton sëmundjen është e ndryshme nga ajo e Shqipërisë. Realizimi i testeve unë përmenda, 50% bëhet në Institutin për Shëndet Publik, bëjnë edhe institucionet private dhe institucionet tjera publike, por mbi 50% kryesisht është Institutin për Shëndet Publik. Ne kemi akredituar edhe institucione private, kështu që kemi lën hapsir që qytetarët të kenë të drejten për x arsye të caktuara të bëjnë edhe për institucione private. Tani për tani, trajtimi i raste me COVID-19 pozitiv, flasim për rastet me klinik dhe simptomatologi më të shprehur, trajtohen në klinikën për smundje infektive pranë klinikës universitare në Shkup, spitali i qytetit 8 shtatori, por sigurisht rastet me COVID-19 me simptoma të caktuara trajtohen edhe në spitalet periferike, Tetov, Manastir, Ohor, Strumiz, gjithandej. Kjo është pjesë e strategjisë dhe jep efektet e saj. Madje edhe trajtimi të sëmurëve në spitale të ndryshme nuk është problem për vendin, që duket se bashkëton mirë me sëmundjen. Do
do t'ju sugjeroje të gjithë qytetarëve gjithandej në Republikën e Maqedonisë së Veriut, në Shqipëri, në region apo në Kosovë, që asgjë tjetër të mos bëjnë, vetëm të respektojnë rregullat, të respektojnë rekomandimet dhe mbi të gjitha të jenë të kujdesshëm. Nëse ne nuk kemi kujdes si qytetar, asnjë rregull, asnjë parametër, asnjë rekomandim të institucioneve të caktuara nuk do të vlejë. Ne duhet filluar nga vetja jonë, nga familja e afërt e jonë dhe nga kontaktet që kemi mbi të gjitha, kujdes, kujdes dhe vetëm kujdes që të mbrohemi nga përhapja, nga transmisioni dhe që të mos kemi rastet COVID-19. Përgjësia në fakt është edhe qendrore dhe lokale në këtë rast, por mbi të gjitha është individuale. Unë mendoj që më shumë ti është individuale, me që vetëdia çdo njëri nga ne duhet të jetë për të situatë, duke mbrojtur veten, por edhe të tjerët, duke mbrojtur tjetrin, me që në kemi përcjell tani më nuk është aq e panjohur situata siç ishte para disa muajsh. Në fakt ne mund të jemi asimptomatik, pa simptome dhe mund ta përcjellim tek tjetri. Dhe kjo na krijon një lloj përgjegjësie të veçantë që duhet kujdesim për jetën e tjetrit. Nga ana tjetër, Fatmir Dehari në Kërçov është i kënaqur me rezultatin e partisë së tij, si në rang vendi ashtu edhe në rang lokal. BDI në Kërçov ka mundur thellë aleancën e shqiptarëve, megjithse edhe opozita maqedonase e ka mundur koalicionin e Zaevit me Bilal Kasamin e Besës. Nga dhënieu mbi të gjitha kultura qytetare. Edhe kjo është fitoria më e madhe në një proces zgjedhor, mjaft demokratik, mjaft tolerant, mbizotroi dashuria, respekti ndërsjell, pavarësisht kush anoi në një parti apo në një parti tjetër, politike dhe këtë e shmoj shumë. Pastaj ne kemi rezultat si strukturë politike, si në fakt Bashkim Demokratik për Integrim, me një fitore të thellë, që tani më mund ta them që trashigojmë atë. Dhe kjo na gëzoi, sigurisht janë numrat ato që përcaktojnë në këtë rast në kuvendin e arshëm, mandatet pra në kuvendin e arshëm e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Pra jemi në një betejë që na takon ligjërisht, na takon nga akti i parë juridik kushtetuta, dhe shpresa është e madhe, pastaj rezultati është i madh, me që Bashkimi Demokratik për Integrim në nivel nacional arrin rezultat mjaft të mirë. Por edhe ai e ka të qartë se krismat nuk do të ndalen për një kohë të gjatë në këtë vend, sepse sipas tij, lufta nuk mbaron kurrë, deri në fund të jetës. Betejë vazhdon derisa njeriu ekziston në këtë botë. Edhe ne do të luftojmë për të drejtat tona, jo vetëm për drejta, si të drejta të barabarta në këtë rruzull toksor, por edhe për cilësinë e jetesës për të gjithë qytetarët, një cilësi jetese më të mirë, shërbime më të mira për të gjithë qytetarët. Dhe në fakt, qoftë si hipotezë e vërtetuar, pra jeta është një betejë, jeta është një luftë deri në momentin që ne marrim frymë. Shumë çka është shpremtuar, shumë çka është folur, por besoj se ka ardhur koha. Ka ardhur koha për të bërë ndryshime, se mos të harrojmë ashtu mosha se si të vjetrit po shkojmë, po vjen një gjenerat e re dhe ata duan diçka krejt tjetër. Dhe besoj që mbas 15 korikut, ndoshta do të jetë shumë vështirë, ndoshta do të na duhet edhe një periudhë më e gjatë adaptimit, por unë jam i sigurt se diçka do të ndodhë. Ndryshime do të ketë dhe ajo të jetë ndryshim për të mirë, për çdo qytetar, se gjithë aty i kemi sytë dhe vëmendje. Pas zgjedhjeve të gjithë shpallën fitoren. Shqiptarët e Bashkimit Demokratik për Integrim madje e festuan edhe me këngë krisma armësh, e duke harruar ruajtjen nga virusi rrezikshëm. E nesërmja është sërish e panjohur, sidomos kur mendon negociatat mes fituesve për krijimin e qeverisë së re.